Unda pas 22 vitesh martes, jasje përjeton divorcin Grida Duma. Ish deputetja e PD-s Grida Duma është divorcuar nga bashkëshorti Ilir Shina pas 22 vitesh martes. Si pas dokumentit që bëri gjiron e rjetit, ishte Grida jo që ka nisur procedurat e ndarjes në gjukat. Padia civile Gridës është regjistruar në sekretarinë e gjukatës në Tiranë më datë 15 shkurt 2019. Gjukata e Tiranës, me vendim numër 1057, ka vendosur të divorcojë çiftin. Pas lajmit të ndarjes, ish deputeti është fotografuar në publik e shoqëruar me kolegë dhe militant të PD-s, e veshur me të verdha. Ajo shfaqet e qeshur në shoqërinë e njerëzve të tjerë, duke lënë të kuptohet se pas divorcit gjithçka po shkon mirë për të.